Mos e konsidero veten të dobët për ballë mëkatit. Ti nuk ke nevojë për mëkat, për arsye se Allahu Azza wa Jall të ka krijuar të pastër. Jeto i pastër edhe vdes i pastër. Por nëse e shikon veten se ka rënë në mëkat, atëherë merr metoda për të ndaluar veten nga mëkati. Metoda e vetme apo më e suksesshme për të ndaluar veten nga mëkati është duaja. Të lutesh Allahun Azza wa Jall që të largon nga mëkati. Pastaj si metodë tjetër për të larguar nga mëkati është ngritja e imanit. Se rënja në mëkat është rezultat i uljes së imanit, atëherë merru me adhurim. Nëse e bllokon veten me adhurim, nuk ke kohë të mirësh me mëkate. Vërtet, nëse dëshiron të largohesh nga mëkati, atëherë duhet të mësosh. Përse të më them, po të them të mësosh, të ulësh para dietarëve, dhe hoxhallarëve, por arsye se halali dhe harami janë të qarta. Mirë po dyshimet janë ato që muslimanin apo robin e qojnë në haram, në mëkat. Atëherë Allahu Azza wa Jall, nëse e shikon veten se ke bërë një mëkat apo i afrohesh një mëkati, duhet të thuash vetësh sabër, por arsye se sabri, durimi, është aja që e largon muslimanin nga mëkati dhe të tregoja vetës damët e mëkatit. Se damët e mëkatit janë të mëlloja, ulja e shkallës në xhenet, apo mos shikimi i fytyrës së Allahut Azza wa Jall. Ke kujdes kur ti afrohesh mëkatit. Mos e shiko mëkatin, por shikoa se kujt donj të bësh mëkat. Mos e harra fjalën e Ibn Mesudit, po ashtu mos e harra hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot: mos e zvoglo mëkatin, por arsye se ai te Allahu është i madh. Atëherë nëse dëshiron ti afrohesh një mëkati, dije se babaj ynë, Ademi a.s. për një mëkat ka dalë për gjenetit, kurse ti e kërkon gjenetin imbushër me mëkate. Allahu në largoft nga mëkatet dhe në mënsoft të jemi banor të gjenetit.